Janë rreth 50 punëtorë në të gjitha qendrat e mjekësisë familjare që sot mbajtën grevë. Ndërkohë, në qendrën kryesore të mjekësisë familjare janë 10 punëtorë të cilët qëndruan në vendin e punës, por nuk kanë kryer shërbime. Punëtorja teknike në këtë qendër, Gjyla Sopi, thotë se po kërkojnë vetëm të drejtën e tyre dhe asgjë më shumë. Sikur krejt punëtorë që kanë kërkuar rritjet pagave dhe na jemi dalë për me kërkuar rritjen e pagave, me qenë se kemi mjaft punë, edhe këto neve, këta komuna na ka kthyer me kompani private, na gjithmonë jemi, kemi kërku prej shpendit, kryetarit komunës që me na kthynë në komunë. Disa herë shpendi na u ka përgjegjë, por nuk ka pas mundësi edhe ai me na kthy, na kam premtu se duhet me u kthy në komunë. Edhe i këtarda të kemi shumë të vogla, i kemi 240, na do me na barazue me kret higjenisat që janë në përfshatra. Në grev ishin edhe 11 punëtor teknik të shkollës në Infrashri. Nazif Hyseni thot se po kërkojnë me ngulm të kthehen nën menaxhimin e komunës së Prishtinës, ku ishin deri në vitin 2009. Ne bëhet vetë të barabarta se nga që jenë privat edhe ata që jenë me shtetë. Për këtë arsye, na të më thonë jemi hië atë në grevë një ditore. Kushtet të më thonë nuk janë të në plëtsuë së këna ata që jenë me shtetë, së këna që jenë me privatë. Të vetëm neve 6 shkolla fillore, kjo është shumë një e pa drejtë. Se në fillim, kur në kanë lonë 2009, në kanë lonë pana pjutë hesë, në kanë lonë me në kështë që edhim për gjatë projekt. Në qofë se ka sukses, me më privatizu gjitha shkollat në komunë Prishtinës, në qytetë në fjollën. Një dhe asë të një sot e asë dite nuk të privatizuë, vetëm neve 6 shkollave. Na jem të kërkuet drejtën tërne edhe neve që atë për më në këthyve në menaxhimin e komunës. Ose për në punë më në këthyve në menaxhimin e komunës, leti privatizuje për edhe kja shkolla. Na e jem vetëm që atë drejtën tërne të kërkuet. Në grevë, sot ishin edhe punëtorë teknik të shkollave Dardania, Eqrem Qabej, Gjergj Fishta, Hoxh Kadri Prishtina, Pjetur Bogdani, Asim Vokshi dhe Ismail Qemajli.